Degradimi i urës së zogut mbi lumin mat ka nxitur reagimin e shoqërisë civile. Aktivistët umblohen pranë këtij monumenti kulture i cili është dëmtuar rënda rrezikon shëmbjen e plot. Indiferentizmi i institucioneve përgjegjëse për të marrë masa solli degradimin e urës së zogut, thon aktivistët e shoqërisë civile. Është të mërshme në fakt, institucionet e kanë braktisur, po ashtu është shumë e vështirë të reagohet edhe nga komuniteti, pikërisht sepse institucionet kanë braktisur, duke mos pasur këtë besim, qytetarët nuk dalin, nuk reagojnë më. Ne kemi 2 vite që lobojmë për ta mbrojtur urën. Ura e zogut është nominuar në Europa Nostra nga organizata Sebastia, pjesë të cilës jam, dhe ne kemi 2 muaj që tentojmë të sjellim ekspertët e Europa Nostres në Shqipëri për të parë gjendjen e terrenit, po ashtu për të vizituar 2 nga ministrit përgjegjëse për këtë monument kulture. Nuk ka qenë mundur sepse ministrat janë të pamundur të përgjigjen zyrtarisht, e për këtë jemi sot këtu ku jemi. Ura është në ditët e saj më të zeza. Ne urojmë që ta të mbijetojë këtë dimri. Jemi sot për të disatën herë te kura e Milotit. Besoj se sot i madh dhe i vogël e ka kuptuar që kjo urë i ka ditët e numruara. Krimi ka emër dhe emri në këtë rast është qeveria shqiptare që me mos reagimin e vet po lën që të shëmbët ura e Milotit. Kjo urë ndërtuar në vitin 1927 u përfshin nga organizata Europa Nostra në listën e monumenteve më të rrezikuara për vitin 2022, por pavarësisht kësaj, ekspertët e huaj nuk po gjejnë mbështetjen dhe bashkëpunimin e institucioneve shqiptare për realizimin e një plani ndërhyrje. Ky shkatrim ka nisur kohë më parë, edhe ajo që shkatron më shumë është heshtja institucionale, qoftë ajo e Ministrisë Kulturës apo e Institutit Trashëgimtar të Trashëgimisë Kulturore. E nëse këto institucione vazhdojnë të heshtin, kjo urë nuk do të ekzistojë më, e bashkë me të do të humbase dhe historia e saj. Në rast se patriotizmi dhe historia na paska ngelur për të qenë ndjenjë vetëm në përzyrat, nuk është ajo vlera e duhur. Vlerat e duhurat duhet jenë ato për të mbrojtur këtë urë si trashëgimi kulturore kombëtare. Një tjetër këmbë e urës së zogut, monument kulture i kategorisë së parë, u fundos pas vërhimeve të fundit të lumit mat, ndërsa i gjithë monumenti ka pësuar dëmtime dhe rrezikon shëmbjen e plotë.